Dësi, përshëndet dhe mbështet plotësisht vendimin e Zotit Ilir Meta për heqjen dorë nga imuniteti dhe besimin që demonstroi ai tek drejtësia shqiptare dhe i fton edhe çimka të gjallin dhe të shkurtrin të bëjnë të njëjtën gjë e të lëmë përrallat pas zë që u treguan dje shqiptarëve duke përkthyer gjuhën e tyre antare në gjuhë çimkash. Lësi i shpreh bindjen e saj të palëkundur se drejtësia nuk do të vonojë që të thotë fjalën e saj për të çmontuar ligjërisht shantazhin e çimkave, duke dhënë në këtë mënyrë kontributin e saj për mbrojtjen e qytetarëve nga krimi i organizuar. Standardi i ri i kryetarit të Partisë Socialiste është tashmë shndërimi nga kryetari i Kutive përfundimisht në kryetarin e çimkave. Sot, të gjithë socialistët e ndershëm në mbar vendin, socialistët e ndershëm dhe me moral, e kanë të qartë tashmë cila është lufta parimore e Ilir Metës për të mirën e vendit dhe integrimin e tij dhe papajtueshmërinë e tij të plot me moralin e çimkave që përfaqëson sot kryeqimka e Partisë Socialiste.